Kënaqësi. Zoti Ahmeti, dua t'ju pyes se çfarë shndron mbas këtij audiopërgjimi të Mimoza Kosari Lilës. Atëherë, si që keni po dhe jo, dje janë publiku disa përgjime të udhëhecës së grupit parlamentar Mimoza Kusar, është udhëhecës e grupit parlamentar të Levizës Vendvendose, pra partisë në pushtet. Ajo që ka pritet është që ditëve në vijim të dalin edhe disa përgjime të tjera të cilët e dëshmojnë në raportin e zënjës Kusari me udhëhecës e listës sërbska, në veçanti me zëtrin Milan Radojqeshi, cili konsiderohet një prej kreve të krimit të listës sërbska në Mitrovicën e Veriut. Kjo në një situatë tjetër do të mund të konsiderojnë ndoshta edhe normale, pra bashkëbisedime qoftë me zotrin Igor Simeç ose me zyrtar tjerë të listës sërbska, por ajo që a ndodhë është që Lëviza Vetëvendose vazhdimisht e ka demonizu se cilën parti opozitore, se cilën individ që ka pasur qoftë bashkëpunimin më të vogël me listën sërbska. Problemi këtu vjen në shprehje atëherë kur bisedës i bashkohet edhe zoti Radojqeç dhe ku flitet edhe për mundësinë e lehtësimit të gjykimit ndaj tij, sepse si që dini zoti Radojqeç prej qershorit të vitit të kaluar është edhe në listën e zez të Shteteve Bashkuara të Amerikës, por ka edhe një urdhër arrest ndaj tij këtu në Kosovë nga prokuroria. Dhe në bisedën që u publikua, pra flitet edhe për mundësin që qeveria Kosovës në çfarë do mënyrë të ndërhy, ku zënja Kosari madje pretendon që do t'i mundësohet një gjykim i drejt, ndërko që na e dim që këtu janë të ndara qoftë pushteti ekzekutiv nga drejtësia, por kjo premton që për kundër se nuk ka drejt a bëj, do të garantoj një gjykim të drejt për zotin Radojqeç. Ajo që ka është pjesa ma tragike e që do të publikohet sot është bashkëpunimi që Lëviza Vetëvendose, konkretisht Mimoza Kusari si shef e grupit parlamentar, e ka pasur me listën sërbska për veteranët e UÇK-s.